E sa e përket pra këtyre vendosjeve të kamerave, ku po bën dhe cili është qëllimi ose si do t'i shërbejnë këto kamera aspektit të sigurisë apo monitorimit të këtyre qyteteve veriore? Po dihet se policia është institucioni i përgjegjës për menaxhimin apo për kontrollimin mbi qyrjen e vendeve publike me kamera, për punimin e dhonave, mbajtjen, ruajtjen edhe shkatrimin, shlyerjen e tyre, sa i përket monitorimit të vendeve publike. Nuk ka ndonjë dallim nga PEA as pjesa veriore e Kosovës, domethënë nuk ka ndonjë dallim nga Prishtina, Gjiloni, Mitrovica e Jugut. Këtë që ne së bashku në bashkëpunim edhe me Agjencinë për Privatësi, kemi nisë që të vendosim kamerat në qytetet e veriut të vendit, ku konsiderojmë që do të jenë dikun i numër shumë i madh, ndoshta rreth 200 në mbar veriun e vendit. Zonjë Çani, kush do t'i monitoroj këto kamera dhe ku janë të vendosura? Pra ka zona specifike apo janë të vendosura aty ku organet e rendit kanë konsideruar se duhet ketë një pasqyrim ose një evidencë sa i përket zhvillimeve? Aty ku ka mundësi që të ndodhin vepra penale ose aty ku ka ndodhur tashmë vepra penale apo aty ku ka kundërvojtje, mundësi që të ketë më shumë kundërvojtje në komunikacion, aty edhe vendosen. Kështu që ne kemi nisë që të vendosim ato, fillimisht në Mitrovicën e Veriut këtu, kemi në përpika të caktuar atë qytetit, do të vendosim edhe më shumë të tjera, me përveç ka nisë ky proces, po pasi që është më interesant zona Veriut të vendit, atëherë ka nisë me u botim sot kjo. Po nuk është ndonjë problem për me theksu që gjatë vendosjes të tyre kemi, dhe më thonë nuk kemi asni problem, dhe kjo është për sigurinë e qytetarëve. Zotë Elçani, do të vendosën në të gjithë zonën pra të frekuentuar pra të Mitrovicës e Veriut dhe komunave tjera, apo vetëm pra në zona specifike, për ta qartësuar për publikun, pra në vendet ku ka interes që organet e rendit të monitorojnë, apo do të bëhet një shtrirje pra në gjithë komunën në mënyrë që ketë monitorim më të gjerë pra të gjithë zhvillimeve në pjesën veriore të vendit? Për njëra e më plëtsën tjetër, në të që përthunë ju. Kështu që për neve është me interes që tjetë në për zonat ku ka mundësi të ketë vepra penale, që ato të ndodhin, apo kundërvojtjet, kështu që i bjenë në për rrugë kryesore, rrugë magistrale, në qytet brenda, dhe me thonë gjdo kund ku ne e shojmë të arsyshme që ato të vendodhin, dhe kjo të vetë në qëllime ka që ne të kemi jetime kualitative të rasteve. Dhe me thonë nuk i kishim që 4-5 dite fundit një javë, kënej dy raste ku ne kemi arrestu 10 persona për dy sulme. Në fakt, kemi arrestu 7, mi për i kemi identifiku 10, kjo pikrish për shkak të kamerave të cilat nuk ishin dhe një kualitet madhë, po si të qofë nga kanë dihmu që ne të ndëqojmë të raste. Kjo është, sikur se thash, sikur në pejnë në Gjilan në Prishtin, ashtu njëjtë edhe në veri të vendit, këto kamera janë për sigurinë e qytetarëve, për ofrimin e shërbimeve tonë ndaj qytetarit dhe për hetim kualitativ të rasteve në rast sa të ndodhin. Zotë Elçani, edhe pyetje krejt fundit, se përket sigurisht interesit qytetarë gjithmonë çështja e veriut që edhe nga krerët e institucioneve konsiderohet e brisht, pra në vlerësimin tuaj, cila është situata aktuale në pjesën veriore dhe a ka ndonjë cënim të sigurisë eventual? Po ne jemi duke kryer detyrat tona ashtu siç janë të parapara me ligj. Situata në veri të vendit është e qetë për momentin, mirë po është delikate. Duhet ta themi gjithmonë këtë që është delikate sepse ne kishim rastin e Banjskës më së 4 shtator vitit kaluar. Dihen edhe zhvillimet politike të cilat janë në këtë vend. Sidoqoftë, policia e Kosovës është me rëndësi që në rast se has në ndonjë incident të merret me atë incident. Ne konsiderojmë që i kemi njerëzit, i kemi pajisjet, i kemi trajnimin e nevojshëm që të përballemi me situata të ndryshme, duke e parë, duke e ditë që prioritet e kemi që të ofrojmë shërbimet tonë ndaj qytetarëve në veri të vendit. Zonjë Elçani, faleminderit shumë për inkuadrimin tuaj të drejtë për drejtë këtu në Infomagazin dhe gjithmonë gatishmërinë tuaj për t'ju përgjigjur sigurisht interesit qytetarëve për këto zhvillimeve në veri. Faleminderit shumë për kohën e nderuar. Faleminderit juve. Derisa në vazhdim të nderuar shikues do të flasim për një vendim të gjykatës themelore në